dursi tani. Kemi Emiriana Sakon që është nëntori dhe është akrep. Është 24 nëntor 1984. 24 nëntor. Është sigurt 24 ai bie shigjetar. Po ti është shigjetar dhe kemi Iglicarën peshqit. A peshqit ka më shumë fat? Okej. E thash në këtë rast. Me ujorin aty te rasti është ka më shumë fat peshqit. Pra është një betejë e humbur për Partinë Socialiste? Mund të rrezikoj. Tash nuk e di se sa i ka, shikoj, pse themi që astrologjia lidhet dhe me vendin e lindjes. Për shembull, ne po flasim në përgjithësi për shenjat. Por nëse marrim Shqipërinë duke ditur neutropinë, punët, bazat ose marrveshjet, që nganjëherë gjërat nuk shkojnë edhe me marrveshje sipas interesave, nuk është drejt për së drejt vot. Unë këtë mendim kam, praktën për Shqipëri, them që këtu varen shumë gjëra nga vendi, ku bëhen, po gjitha të peshit kanë më shumë fat. Për thë që bie, Iglicara në Durrës, astrologikisht mund të jetë favorizuar, okej. Okay. Tani, përsa i përket Shkodrës, kemi dy kandidatët, Benet Beci 25 janar, pra është një ujor, dhe Bart Spahia 26 janari, pas ka njëri pas tjetëri. Bart Spahia është i demokratikës, në duke. Po, këj Beci, kujtë është? Partia Socialiste. Ishin të dy ujor këta? Të dy, kanë lindur 25-26 janari. Do dalin dhe i në balotaj, bezoj me që janë dy ujor, dhe më thënë duhet tjetë shumë e kulebruar si tendenc. Shumë e fort si betej, po? Unë e di që Shkodranat janë demokrat, dhe më thënë nuk e di të shima se janë vërë socialist me Luisis. Mund të ndikoj Luizin e kemi gafore, pra mund t'jetë një ogur i mirë. Një legend aty që bëjnë ato pllaqe pluqet njerëzit, do të thon aty. Me ujë, do të thon në Shkodër, nuk. Jo, nuk e thash legend. Jo, legend govat, legend. Po vash, se tash i jemi bërë kështu ja ato. Me frik po. Ti ke fjalën për enën e kulla. Për enën e kisha fjalën, jo për fjalën terme të të shajt, absolutisht unë nuk shaj njerëz. Po unë vendoj që ai më ai që e ka pasur. Ja, del shumë e ekuilibruar. Shumë e kuptoj. Edhe sondazhet tregojnë të njëjtën gjë. Po, shumë e ekuilibruar. Mos ke parë emisione politike ti apo? Ja, ja, fare. Okej, vetëm yje. Vetëm shëndet. Dakor. Se kanë qenë tek Grida mbrëm edhe. Kush? Ah, jo, mbrëm jam, mbrëm kam pasur tjetër. Po, vetëm Grida është fashë horoskopi. Vërtet çka ke pasur mbrëm? Po mirë, se okej, ne po urime njërë, po mirë shumë mirë, një realisht, bravo. Shpesh të po të dohë. Ta që mbrëm nuk ka parë Grida Dumën, se kam pas eveniment tjetër unë mbrëm, dhe unë i thash urime për eveniment që ke parë. Ne vëna të kam 50 vite, po. Po, për qaj me nduat. Shu, thot ajo se. E dhja që Mërkuri është në të kundër të dhe në shenja për bërë. Është bërë mirë. Jo, është do që themu mund të për jetë e besushme sot, se është Mërkuri kundër të. Sa fletë. Se flasim për ta që kandidojnë. Se mbaga 069442. Çfarë ka bër Meri mbrëm? 069442. Dhe sa herë shpirti mbrëm? Tani Meri. S'po themi se çfarë është. Po tani, lem tani se na shkruajnë njerëzit.